Viti që lan pas u mbyll pas një vrasje për motive gjakmarrje. Kjo për drejtorinë e policisë vendore të Shkodrës cilësohet si një hap pozitiv i hedhur në një prej çarqeve më problematike në shkallë vendi në raport me fenomenin në fjalë. Gjatë analizës vjetore të punës së policisë, drejtori Alban Çela vuri në dukje se niveli i krimeve të rënda është ulur krahasuar me vitin 2015. Gjatë vitit 2016 nuk kemi dëmtuar asnjë vrasje apo vepër penale me motive gjakmarrje. Kjo është një arritje domethënë që ka drejtoria në këtë drejtim. Mbasi domethënë vlerëson maksimalisht informacionet që vinë në këtë drejtim në kohën e duhur duke marrë masa për hetimin, verifikimin dhe fillimin e hetimit proaktive. Vrasjet e ndërtuara gjeografikisht në territoret e Bashkive Shkodër dhe në vallën e Dejës. Të ndara si mas motive, dy kanë qenë vrasje me dashje, dy vrasje me paramendim, dy vrasje në rrethana të cilësuara dhe dy vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare. Edhe në fushën e narkotikëve, viti 2016 u mbyll me një bilanc më pozitiv se ai i paraardhës, ndonë se lufta kundër kultivimit të këtyre bimve nuk u shoqërua me arrestime të trafikantëve apo kultivuesve të mëdhej. Rezulton krahasimisht se këtë vit në territorin e qytetit të Shkodrës është ulur kriminaliteti në masën 3.5% ose 99 vepra penale më pak. Është ulur numri i krimeve të rënda kundër personit nga 35 evidentuara një vit më parë në 27 të evidentuara në këtë vit. Është përgjysmuar numri i krimeve të rënda kundër pronës nga 13 të evidentuara një vit më parë në 6 të evidentuara gjatë vitit 2016. Është rritur godina në fushën e korrupsionit duke evidentuar 82 vepra penale nga 71 vepra të evidentuara një vit më parë në fushën e korrupsionit. Janë shtuar me 4 raste më shumë vepra penale në fushën e pastrimit parave. Janë dyfishuar evidentimet e krimit kompjuterike, janë dyfishuar raste godisë të tendencave kriminale në fushën e narkotikëve nga 59 vepra penale të evidentuara në vitin 2015. Në këtë vit kemi evidentuar 102 raste të goditjes prodhimit, shitjes dhe trafikimit të narkotikëve. Gjatë vitit 2016, sektori për hetimin e krimeve të rënda ka evidentuar 33 vepra penale dhe ka zbuluar 29, me 55 autorë të implikuar, 29 prej cilëve të arrestuar, 17 ndaluar dhe 9 shpallur në kërkim. Rezulton se krimet e rënda kanë një ulje në masën 31% dhe zbulueshmëria ka pasur një rritje të ndjeshme për 18%. Në analizën e zhvilluar nga Drejtoria e Shkodrës, ishin të pranishëm drejtues vendor dhe të sistemit të drejtësisë si prokurori e krerët e gjykatave, ndërsa ra në sy mungesa titullarëve të lartë nga Tirana.